Sot jemi mbledhur këtu përveç të shënojmë ditëlindjen e tretë të titullit, njerit edhe të diskutojmë rreth fushës e informimit nga e cila vim të gjithë ne. Dhe më thonë si mund të kontribuojmë në një informim më kualitativ dhe më të pavarur, që do të ndikonte në ruajtjen e interesit shoqëror në Luginë të Preshevës. Po filloj me prezantimin e të pranishmëve. Nga ana djathe imja është Muhamed Halili nga radio, nga portali DL Online nga Gjilani. Belzim Kamberi nga Këshilli për të Drejtat e Njeriut në Luginë të Preshevës, gjithashtu edhe si, me një përvojë si gazetar në këtë fushë. Bakire Xhepi nga Radio Televizioni Publik i Kosovës. Jeton Ismaili nga Radio Televizioni Spektri. Kurse nga ana majtë imja është Isuf Mehmeti nga Radio Televizioni Aldi, Adem Limani nga Radio Rinia Gjilan, Mirsegi Art, Zinullah Dauti nga Radio Televizioni Preshevës dhe Faruk Daliu nga Radio Televizioni i Bojanocit. Gjithashtu, nga djathtimin është edhe Skender Saqipi që është drejtori portalit informativ titulli dhe kryeredaktori i këtij portalit Argent Goga. Paraprakisht, para se të fillojmë me temën konkrete, do t'ja kisha dhënë fjalën drejtorit të portalit informativ Skender Saqipi dhe kryeredaktorit Argent Goga që të flasin për mediumin që drejtojnë dhe si e shohin ata gjendjen e informimit që financohet kryesisht prej përmes projekteve të ndryshme. Dhe deri më tani ka luajtur një rol të rëndësishëm në nxitjen e proceseve pozitive. Pra, ashtu që shenjohin portalin titulli që nga fillimi i punës ka nisë me një hodhe me një stil të gazetaris që paka shumë i ka munguar, dhe më thonë këti rajoni, dhe tani mund të thuat se përvoja jonë apo modeli i gazetaris që po aplikon në titulli është bërë edhe model për shumë media lokale në vendin tonë. Dhe ndoshta ma e pranushme për një gjenerat të re që u përmend edhe ma era, sepse na punojmë për një gjenerat ndoshta të re, sepse gjenerata vjetër a i ka konceptet e veta tjetës, pavarësisht prezentimit apo përshkrimit situatës, a i mendimin në këndë shumë për asken. Dhe na jemi të punu me gjenerata të reja për një periud ma të reje. Si që dini, zyrtarisht titulli ka filluar punën më 5 janar të vitit 2012, ndërsa deri më sot është përballur me sfida të ndryshme, duke filluar me një staf të vogël në një ambient shumë modest. Tani sot numëron me 10 gazetarë bashkëfundorë dhe mjetet e nevojshme për kryerjen e detyrës në mënyrë profesionale. Gjatë këtyre viteve, përveç sfidës financiare, gazetarët e titullit janë përballur edhe me presionin e politikës, i cili më i theksuar ka qenë në komunën e Bujanocit. Kërcënime me anonimitet apo të deklaruara edhe zyrtarisht, gazetarët e këtij mediumi i kanë ndjerë në punën e tyre, mirë po falë punës së tyre të palodhshme deri më sot, titulli ka arritur lexueshmërin që sot e ka dhe vizitueshmërin një herit edhe ka fituar edhe besueshmërin e lexuesve, sidomos në Luginë, po edhe jashtë saj, ku jetojnë shqiptarët në vendet evropiane apo të Amerikës dhe gjithiu. Jam Muhamed Halili, bëj prej Gjilanit, jam drejtus të melus dhe drejtus i portalit informativ dylonline.com. Dylë ka koptimin lajmi lokal, shkurtimisht dylë, online është në gjumë e internetit, dhe natyrisht kam pas nderin që t'jemi ftuar në këtë rrugës edhe për shkak të një bashkëpunimi që e kemi me portalin titullit. Një bashkëpunim që e kemi, besoj nga ana jonë, shumë qnosh me portalin titullit, kemi arrit që informacionin të rriteta të plasojmë në mënyrën më të mirë të mundshme. Natyrisht, gazetëria internetit vlerësoj që është diçka e re, sidomos ka marrë hov këto 5 vitet e fundit dhe publiku klas informacioneve që i ka marrë për mediumet tjera, qofshin televizionet, qofshin radio, qofshin gazeta, natyrisht kohën e fundit vlerësoj që ekziston një hov i madh i interesit tyre për të informuar përmes internetit apo gazetarisë të internetit apo mediave online, që uni si të doni. Mendoj që informimi gjuhën shqipe për Preshevë, Bujanoc dhe Medveç, domethënë nuk është përjashtim i dështimit plot që e kemi në gjitha sferat të shoqërisë.
sepse s'pari, mendoj që do thot për nga cilësia nëse e shikoni, mendoj që gazetaria në gjuhën shqipe, për shembull janë 19 si individ, por ata pak gazetarë që janë marrë me gazetari para 10 vite apo 15 vitesh, domethënë pa dashme në shmu askën, unë mendoj që ka pas më shumë cilësi në gazetari para 15 vitesh se sot. Por mendoj që esenca nuk është aty. Mendoj që e para ne gjatë viteve 90 nuk kemi qenë përjashtim me rajonet tjera, do thotë siç ka qenë gjendja e informimit në Kosovë, në gjuhën shqipe, ka qenë edhe për Sheva, Bujanosi, Medvedja me ato cenzurët e shtetit sërbe. Po unë mendoj që dështimi ka fillu pikrish kur kena mëndu që kena me bo më mirë. Me më ndonë pas krizës, pas luftës këtu, edhe gazetaria është njëjtë, është një gjenjë me ndojtë shumë të keqe, edhe për derisa ne nuk bindemi se gazetaria është opozitarizëm. Gazetaria si nocion është kritikë. Nuk o gazetaria, na pojmë gazetari protokolare. Na pojmë gazetari, do thotë, prezentojmë, apo paraqesme informime, na kemi arme një situatë që valoni mo kolegi jemë, që në shka mos do në bëjanët, valoni na bërë reportaj për pëm të ri, adi me gjithë respektin për këtë farë pune, po ajo e reflekton që valoni s'ka liri, e reflekton që ti zgudzon shka s'ndodhë Ljugin Preshevës, edhe televizionet tona, mediumet tona, na flasin pak, na do këtë si kohën e Milošević, që shka s'ndodhë gënë Sërbi, RTS-i ta evnë një reportaj për plajën Kuba, vëdi, që shto është këtë farë pune? Me gjithë ato mendoj që financët janë dishkat nevojshme, në shtatë domosdoshme, po si janë para kush për me kriju gazetari profesional. Se ti mund mi pas financët mirë dhe mu së më konë profesional. Të vë Preshevë ato Bujanosi në shembulli ma i mirë, ju financa keni, po si janë profesional. Unë mendoj që me gjitha të, mendoj që portalet janë alternativë. Portalet janë alternativë për ato që i shpjegoha pak më herët, se është nëse shifë një edhe në përëndim, sot i ki gazetarët ma shquar të gazeteve prestigjose, Le Monde, Guardianit, Time-it, që i kanë lishu ato mediat, se si janë konë të knaqin me politikën redaktusit ative gazeteve. Para mendoj e ka lishu Le Monde-in ai. Edhe ka bo portal. Pse, se mendoj që portali dëmënon edhe e ka dëshmu që ki ma shumë afsira dhe ki ma shumë mundësi për me qeni lirë dhe i pavarër dhe kritik. Unë dhe të pajtojmë në disa pika me ato që Belgzimi i theksoj, sidomos kur është liria të shprehurit në pyqe nga ana gazetarve që gjithësësi deshtëm ne apo s'deshtëm të pranojmë, kjo është një realitet, sa do që tjeti hidhur është realitet. Gazetarët jo vetëm, por unë do të veçoj këtu, nuk do të kisha thonë se vetëm gazetarët e medjave publike janë ata cilët janë diskriminumë edhe janë zanën për bishti, si të themi, që të mos mund të shprehin atë çfarë mendojnë. Kjo ka të bëjë edhe me gazetarët e medjave publike, kjo ka të bëjë edhe me gazetarët e medjave private, kjo ka të bëjë edhe me gazetarët e portaleve informative. Pse po e them këte? Këte po e them se djetë mirë filli se gazetarët cilët funksionojnë apo cilët veprojnë në shtëpit informative ku themelus janë kuvendit komunale, e këtu më konkretisht Radio Televizioni Preshevë dhe Radio Televizioni Bujanoci, gjithsesi janë të mbarur financiarisht nga vetë themelusi. Gazetarët e medjave private janë të varur pastaj nga pronari, cili gjithashtu është i varur nga dikuj, se ai i duhet nga dikun të marre financat, të mbledhë dhe donacione dhe të siguroj rrogat e të punësuarve aty që i ka. Kështu që edhe ata janë të varur nga vetë pronari, që nënkuptohet në një farforme i bie se tani ky pronari është kuvendi komunal ose sekretari komunës. Te portalet informative, unë mendoj se, pavarësisht se dikush mund të mos pajtohet te, po unë mendoj se edhe këtu është e njëjta çështje, pasi që nëse nuk përkrahet një subjekt politik, ose një opcion politik, ose një biznes, sigurisht e portali informativ nuk të ka burime. Që do në thotë se, sile nga ta silsh, të gjithë gazetartë, për mendimin tem, janë në një, si temi me një koshë, janë gjithë bashkë. Ajo që do të kisha repliku, nuk thomë të shë replikim, se replike është pak më ndryshe, Belgzimin është se, ajo që unë nuk do të pajtojmë në të që e tha Belgzimin është se, gazetarët në vitin 2001, kur janë pranun në punë në medjet, në atë kohë Radio Preshevë, dhe transformimin e Radio Srpski Venac në Radio Bujanoci dhe në Radio Medvegj,
Unë mendoj se aty belgjimi nuk ka drejt, për shkak se aty është bë pranimi i punëtorëve që e kanë njohur gazetarin, ose që kanë ditë gazetarin, ose që kanë punu gazetarin. Unë jam njëri ndër ta. Dhe për fat keq, që ndoshta ka patur edhe rastet atila, tani nuk do të flasë shumë për banocin, se nuk e di si ka rrjedha e procedurë, po për mprasheve di pak ma mirë si ka shku. Ndërsa, tek disa të punësum, mund themi se ka qenë politika e cilë ka vendosë. Kjo është mase e vërtetë. Qështja është se, po në mungon informimi i drejtë dhe informimi i mirë. Kjo është mase e vërtetë. Po në mungon gazetaria ulumtuese, atë që e përmendi belgzimi. Ajo po në mungon, po shifet, aty nuk kemi shumë shka diskutojmë. Unë do të kisha dash që titulli të mos në pasoj gjithë neve deri tash që kemi qenë, dhe të pavarësohet edhe më tepër se sa e vlerëson se është i pavarur. Unë mendoj se ende i duhet titullit të punojnë në drejtim, me gjithë se thash, unë kam një simpatit veçantë dhe një, jo këtu pëse po e fëthëm, unë Skenderi ja këmë thënë disa gojërish kështu edhe jashtë, jo zyrtarish kështu, dhe në thotë, për posë që kam një simpatit dhe një respekt veçantë për titullin, unë jam edhe shpletu si regullti i portalit titulli, dhe një gjithë që duhet pa tjetër të themë sot, këtu është se hapja e dritarës titulli.com ndoshta ka ndikum për mirësimin e disa sendeve në përmedje tjera, për të mos thonë se i kanë ngulfat portale tjera informative cilët kanë veprun lugin për shemës. Faleminderit. Përshëndetje dhe përgëzoj organizatorin në tërvjetorin e themelimit. Së pari unë nuk do të përfaqësoj rëtëve bëjënosin, pasi nuk e kom pas fatin e ndet jam dhe një fatin për gjertës apo lëvherës. Por kur ishë pajtojnë gjithashtu me konstatimet e belgëzimit, por jo krejt, normal. Te përshemull të OSBE-ja ka për një punë të madhe në trajnimin e gazetarve. Ajo nuk duhet të nëmvlerësohet. Dhe, por mendoj se gjendje aktuale e gazetarve është edhe tek vetë gazetarët, të mos organizimi i vetë gazetarve. Kjo është paku mendimim. Ne kemi më herët e pa të mbo një shëqat etika me Sevdeilin krye, por nuk funksionaj. Edhe mendoj që edhe gazetarët nuk kanë koordinim, nuk kanë bashkëpunim dhe me vetit. Gjithë e dim se kush e tek janë mediat dhe gazetarët këtu, por unë mendoj se edhe kjo është një shkak të mos organizimi i vetë gazetarëve, mos solidariteti i gazetarëve ndër me vete. Dhe natyrisht pavarësia financiare, dim që kjo është një ndikesë shumë e madhe, se për shembull kam pas rastin të punoj edhe për Birnin edhe për disa mediume që aty ki pas rrugë qelë, por normal që financimi me konë ndryshe. A dhe s'ka pas ndikim asë politika, lokale, asë dikush tjetër. Së pari përgëzoj dhe juroj e themelusit e këti portali informativ, që është të mon një dritare për gjithë populatën e Luginës, por edhe për neve që në Kosovë, që e tëmë Kosovë do mon, sepse është mungesa e gazetarëve tanë që të vinë ndodhë në gjdo moment, në gjdo qas për të përcet gjitha informacionet të tu që ndodhë, gjitha rastet. Kështu që në mundome njërë direkt apo indirekt e të bashkëpunimit të tjera të pajismi edhe na me informacionet se qëfa për ndodhë në Luginën e Preshevës. Në anën tjetër, kjo është një punë shumë e mirë që është bënë nga themelusit, sepse besoj që ka pas nevoja. Ka pas nevoja për çdo medium që hapët apo themelohet në Luginën e Preshevës, po edhe në përgjithësi në Shqiptari ka nevoj. Sepse ka shumë kuadra, shumë të ri që kanë nevoj të kiqen në gazetari dhe mund të japin një kontribut, mirë po s'kam pas ku. S'kam pas ku të japin atë kontribut që ka mujtë me qenë një gazetar shumë i mirë apo gazetare. Këtu cek
të më ndikimi ndaj politikës, bizneseve, kështu me radhë. Është problem do atë për me u ikë ndikimi në politikë, sidomos në gjendje çfarë ne apo ku ne jetojmë. Është shumë e vështirë, sepse dihet gjendja e gjitha mediumës, si në Luginë e Preshevës, po edhe në Kosovë dhe shumë vena shqiptari. Sepse dashte, në gjitha mënyra ti duhesh ta kesh një financim. Tash edhe bizneset, shumica për bizneset u dheqen nga politika. Nëse do në ti mi ikën një politikon, nuk mund mi ikën një biznesi, sepse është ndikus në atë njërë që ndikon edhe në mediat. Për në që unë edhe njerë të tjenë sa maj shkurt, ju përgëzoj për themelimin e portalit, ju uroj për tre vjetorin, ju uroj që të keni sukses edhe në të ardhmen, që sa ma tepër zgjeroj që tha njërat. Faleminderit. Kur flasim për informimin në përgjithësi, mund thuhet se në anën tjetër edhe ndoshta duhet na vjen turp, edhe pse edhe ne vim për një mediumi privat, po duhet na vjen turp karshi shikuesve dhe qytetarve se vërtet në Luginë Preshevës nuk kemi informim fare. Me përjashtim disa informacione që qarkullojnë mërënda ditës, sidomos nga mediumet edhe ato publike që janë të kredituara nga pushtetet lokale, dhe ato dije se në momentin kur kemi informacion që servohet nga këto televizione, dije se këto ki informim është vetëm se për të ma tepër për të pastruar mendjen qytetare se janë duke bërë shumë çka, e në anën tjetër për qytetarët sigurisht se kurseci asgjë nuk janë duke bërë. Në anën tjetër kur flasim për informimin në përgjithësi, është informimi realisht në një situatë shumë të vështirë. Kuptohet se informimi i Luginës Preshevës është duke shkuar në drejtim të shkatrimit të informimit e jo për të përmisuar informimin. Në Luginë Preshevës është ka qenë më së nevojshëm edhe krijimi i institucioneve, këtu mund thuhet edhe prekët krijimi i Këshillit Nacional, ku jemi krenuar para 4 viteve, ku është themeluar se edhe Këshilli Nacional i ka 4 shtylla që do të mbrojë arsimin, kulturën, informimin. Megjithatë, kishte përparime në drejtim gjatë 4 vjeçarin e partë të Këshillit Nacional, megjithatë pas zgjedhjeve që u mbajtën gjatë këtij viti, mund thuhet nga fillimi i dhjetorit marrin e detyrës kryetarit, thuajse mediat private tash thuajse një muaj ka fillu, janë marrë diku rreth 4 seanca më zgabofshmi, mediat private fare asë që nuk ftohen apo nuk informohen se çka po ndodh me Këshillin Nacional, zgjedhin komisione, do të thotë ata fare nuk i informojnë mediat private, por i ftojnë vetëm se mediat lokale, ato që i udhëheqin nëpër komuna, ftojnë edhe në Këshillin Nacional. Unë mendoj se Këshilli Nacional duhet i përfaqësoj dhe të mbrojë interesat e gjithë shqiptarëve të Luginës Preshevës, gjithë informimi, pa marr parasysh është privat apo publik. Megjithatë, në këto momente ndihem i shqetësuar dhe normal edhe i diskriminuar se Këshilli Nacional i tanishëm, i formuar, është duke i diskriminu mediat lokale, private, për momentin në komunë Preshevës dhe Benozu. Keni dëshmu një profesionalizm dhe rritash dhe besoj që kjo do t'ju mojnë në jetë nëse vazhdojnë në këtë mënyrë. Lezushmëri do t'a keni sigurisht standarde dhe më të rritur në grasje me media tjera. Do të mundon të jem shumë i shkurt, konsideroj se problemi në mediat dhe në përgjithësi në informim është jashtëzakonisht një problem akut dhe problem i madh, një problem i cili në vazhdimësi po e përcjell shoqërinë tonë në përgjithësi, dhe unë në bazë të analizës që kam arritur ta bëj në përgjithësi i fajsoj disa faktorë si pengesë e mos zhvillimit të mirë dhe evolimit të mirë edhe shoqërisë, por veçanti mediave.
ajo është mungesa e profesionalizmit në media, përzirja më dhe politikës, media si biznes, tendenca për përfitim nga ato si kur ato t'jenë mall, dhe t'i kalimi normave etike dhe morale të vetë punojësve medial. Nëse hymi me elaboru një nga një, atëre, si të kërish do t'dalë të fjallë të berzimit, mirë për më pajtona komplet me berzimit ma të shkafoli, është një fatkesti që ne jemi në shekullin 21, po gati po e përfundojmë edhe këtë shekull dhe po haprojmë në shekullin e arshëm, me këtë nivel dhe me këtë gjendje të medias. Nëse bot një krahasim para 10 apo 15 viteve dhe tani, vërtet e shetë që është një dallim jashtëzakonisht i madh. Me një anë është një knasi që kemi një numër të jashtëzakonisht madh të medjave dhe gazetarëve, të cilët janë shtuar këto vite, por në anën tjetër mungon profesionalizmi dhe përkundër faktit që në sasi të ketë edhe ndonjë cilësi, cilësia është duke munguar në vazhdimsi. Juve si titulli uroj sukses dhe mund t'ju veçoj në krahasim me media të tjera për një profesionalizm të dëshmuar për tash, për kundër pengesave që i ceket edhe ju, po me gjithë atë, mendoj se do duhet të keni kujdes më tepër përse i përket ruajtjes së etikës dhe moralit, në krahasim me shumë kolegë të tjerë tuaj të cilët janë në gjendje që edhe ty e të kitojnë si shpion, edhe ty e të kitojnë si njeri i utbës, edhe si shikut edhe i tjetërës e i tjetërës, dhe këto t'i thot edhe në gjyxh para gjykatëve serbe tjera. Pra ne nuk do të gjotë në më tepër, ju falënderit për fesën e njerë, besoj që jem këtu për ndaj përgjithje në doni. Falënderit shumë, kolegë ndëruar, pra në shumë, fillimisht ju përgëzoj për përvjetuarin, dhe do të filloj këtë elaborim timin shkurt pikrisht nga portali titulli për dalë pastaj edhe mediumi të cilën e përfaqësoj, por edhe në përgjithësitë e medjat. Them të drejtën, në fillimet e ti portal informativ titulli, unë nga vete ime kam qenë shumë skeptik, nuk më kam ushë si fillimet e ti, i kom thonë edhe kolegëve dhe Argjentit dhe Skenderit, bilem kështu më kanë gjarë me një zëdhënës politik në atë kohë, mirë po me kalimin e kohës, se si e kanë marrë vetën dhe si ka vazhduar punën, vërtet është transformuar në një medium profesionist. Se zakonisht, mediat e kanë fillimin shumë fuqishëm, pas të i pësojnë në rënje. Praktika e ka treguar qoftë me mediat në Luginë, sidomos në Maqedoni kemi pasur rastin, e kështu më radhë, mirë po 3 vjetë, sidomos këto 2 vitet e fundit, portali informativ titulli ka treguar një profesionalizm të lartë. Kur po them, mediat startojnë fuqishëm, po bazonën me punën e radio televizionit Spektri, di fillimet e ti kanë qenë shumë të fuqishme, sidomos 2-3 vitet e para, duke servuar para auditorit për gjithë shumë 3-4 emisione standarde javore, të cilat kanë qenë mjaft shikuara, bile ka qenë probleme dhe nëse shkon një minutë, për shembull, një minutë nuk fillon emisioni me kohë, po nuk respektohet skema programore, këtë dinë më së miri teknikët që ka qenë në të kohë, ka qenë një bujë vërtet në redaksi, mirë po me kalimin e kohës, fatkesisht, kjo shkon të USB. Pse shkon të USB, ndikojnë shumë faktorë, duke filluar në ratë parë nga ata financiarë, të cilët i përmendën kolegë kështu, startet e mediumeve private, atëve të televizioni spektri ka qenë, kanë qenë të fuqeshme për faktin se gati 70% e të punësuarve në fillimit e mediumit kanë qenë pjesë e stafëve të cilët që sot janë në radio televizionin Preshevë dhe radio televizionin e Bujanovësit. Mirë për me kalimin e kohës, mungesa mjetëve financiare, dhe më thonë e ka shtrënguar redaksit e medjave private, që të lirojnë këto punëtorë që shumë normalë dhe të kërkojnë angazhime në medjet publike, duke pasur parasisht pavarësim vetënake që kanë pas financiari, kanë pas pagat e sigurta, sigurimet e kështu moral, po jo edhe pavarësime editoriale. Për të ardhur dhe të pavarësia editoriale, natyrisht në ndikon edhe financiare, ndikon edhe vetëdije kolektive në një shoqëri, ndikon edhe regulativa, sistemi regulativi i ati vendi ku veprojmë. Në këtë rast ne jetojmë me një shtetë i cili shquhet për mangësit që i ka në regulativën në lëmin e medjave. Jemi dëshmitarë që 4-5 vitet e fundit, për shembull, ligjit kanë ndruar më rëndë natës, pas te kemi pasur një mos përputhje të ligjeve me zvete që kanë sjellë gjendjen mediale në pozitën që farë është sot. Konkurenca jo lojale, natyrisht pa i përmendur këtu mediume që jenë Preshevë në Bujanovë, por përgjithësi në gjithë territorin e Republikës, ka qenë ajo që kanë ndikuar më së shumti në këtë gjendje. Këtu nuk kam asgjë kundër punëtorëve të cilët janë pjesë e këtyre stafëve, mirë po duhet bërë dallimin, a janë njerëzit vërtet dedikuar, a janë profesionistë aty zanati, apo
janë shëndruar këto institucione më tepër se qendra për punë sociale dhe kështu secili pushtet i cili ka ardhur për 4 vite pasaj ka zgjatur mandati mund pa mundësi që të punsoj njerëzit diku tjetër, të marr shembull në komunën e Lia apo Kodiun në qendrën sportive, atëherë i ka dedikuar, i ka punësuar, i ka furnizuar këto ndërmarje. Dhe sot fatkeqësisht kemi një numër kaq të lartë të këtyre ndërmarjeve me mjetet të siguruara paraprakisht e që është normal dedikohet në zhvillimin e përgjithshëm të informimit. Ja, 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 ja